Shoqëria kulturo-artistike e Minduraku nga Shkupi, një kohë të gjatë, merr pjesë nëpër festivale në vend dhe jashtë, dhe lirisht mund të pagëzohet ambasadore e prezantimit të kulturës shqiptare. Këta të rinj dhe të reja, entuziast, vite me radhë me vullnetin më të madh, pa kursyer as kohën e as mundin, orvajtën që denjësisht ta prezentojnë dhe afirmojnë këngën dhe vallën shqipe, e cila në vehte përmban një pjesë të historisë sonë kombëtare e që këta të rinj dhe të reja përmes lëvizjeve skenike me lehtësi i ja transmetojnë të huajt që ndoshta asnjëherë nuk kanë dëgjuar apo mësuar diç për kulturën tonë kombëtare. Dhe ja, kështu një ditë të nxehtë gushti, Shoqëria Kulturo-Artistike e Minduraku për një mision të tillë u nis në Festivalin Ballkanik të Konstancës në Romani. Këta të rinj dhe të reja nuk i brengoste as pak rruga e gjatë më se 1000 kilometra me autobus për të arritur në qytetin e Konstancës, në qytetin e rilindasve tan, që sërish pas rilindasve ton në shekullin e kaluar, të prezantojnë vlerat kulturore shqiptare. Ndalemi pra një qytese në Bullgari. Udhëheqësi i grupit, Alushe Nuzi, propozon pak pushim që të mund të hahet edhe darka. Por, entuziazmi rinor e bën të vekten. Në vend të darkës, sërish kapen instrumentet dhe fillon vallja. Aty pran, me një herë të bohen edhe shumë kalimtar të rastit. I duar trokasin, balerinave dhe baletanve të Emin Duraku. Në këtë koncert, pa pritur, inkuadrohet edhe Lodragjiu.
Sërish vazhdojmë rrugën. Konstanca është edhe shumë lart. Disa i merë pak gjumin, kurse disa të tjerë, nga fundi autobusit, vazhdojnë të shoqërohen me tingujt e qiftelisë. Dita agon duke kaluar kufinin e Bullgarisë. Edhe pse më ishin kaluar rreth 900 kilometra të rrugës, në fytyrat e djelmoshave dhe vajzave nuk vërehej lodhja. Sa më shumë t'i afroheshim qytetit, aq më tepër ndezeshin shpirtrat e orkestrimës. Dhe ja, pas pak qyteti i Konstancës. Njëri nga udhëheqësit pyet: "A thua vallë ka ndonjë gjurmë të rilindje son kombëtare në Konstancë?" Të gjithë heshtnin. Vazhdon muzika. Prefekti i qytetit të Konstancës, së bashku me bashkëpunëtorët e tij, organizoi një takim për të gjithë pesëmarrësit dhe udhëheqësit e grupeve në Festivalin Ballkanik të folklorit në Konstancë. Pas mirëseardhjes së zakonshme, prefekti falenderoi pesëmarrësit në këtë festival dhe tha se ndihet tepër i kënaqur nga se qyteti i tij, Konstanca, këto ditë do të jetë një kopsht me lule nga të gjithë lulet e Ballkanit. Atë ditë, në program, organizatorët kishin paraparë shëtitje dhe vizita monumenteve të qytetit të Konstancës. Derisa po shëtisnim me autobus në pjesën e vjetër të qytetit, shikimi ngulitet në një firmë që mbante emrin Mishu Albanezul. U bëm kureshtar dhe kërkuam nga shoferi që ta ndal makinën. Ja këtu në bulevardin Mamaja në Konstancë, vërejmë edhe një firmë mjaft interesante. Si që shifni edhe ju, në prapa shpinën tonë është filma Mishu Albanezul. Kjo na bëni kureshtar dhe u drejtuam lokalit respektive shfirmës dhe kërkuam së pronarin e saj. Por një qast a i erdi e ja, ky në moment është pranë nesh. Zoti Mishu, ju jeni nga keni ardhur këtu? Babaj, jemi në Girokastro, babaj. Edhe mëma në Elbasan. E ju keni lindur këtu? Në Bukuresht. Por nuk e keni harruar Shqipen? Ha, një qikë.
Po këtu keni këtë firmë, ju merrni me tregti apo? Da, e të mua, firma e mua Mishu Albanezu, shqiptar. Po kështu si çka ju shtini që ta mbani firmën Mishu Albanezu? Po ashtu edhe na babai sta ashtu flasë. Ta sjua këtë bëj shqiptar. Do të thonë duhet mbeteni edhe më të qesh shqiptar, mbetet spaku. Unë nuk vet flas i gjit, kam shqiptar. Da jam shqiptar këtë të flas. A ka edhe shumë shqiptar në Konstancë? Është 300, 300 e 350. A shiheni ju, takoheni ndonjëherë? Do të rinë, do të tani edhe sedju bënim në Jegnia Albanese Kulturi për Stefan Qelmari 66, edhe do të jep, do të erdi edhe ambasadori të jepin drumë të... Në më thamë bani shoqëri kulturore shqiptare? Shqiptare të erdi atë të flasim, të edhe tineret, edhe të të... Të këndoni? Të këndoni, të... I keni harruar këngët? E, një qika shtu, unë një qikë, është atë tjatër ka e dhinë më shumë edhe. Ja këtu pra në rrugën Stefan Gjelmani 66, sërish do të pulson një qelul shqiptare. Pra, me ardhjën e demokracisë, sërish në Romani fillon të jeton kultura shqiptare, të tubohen shqiptarët dhe të vazhdojnë traditën e më pashme. Unë jam shqiptare dhe do të di ka shqiptare është këtu në Konstancë shumë. Dhe do të tani kur do të hape... Kur do të hapni? Në 1 augusti. Me 9 gusht, a? Në 9 gusht. Kush do të vijë në ceremonialin e hapjes së zyre? Do të erdi ambasadori, do të erdi Maksido, do profesor Maksidovic, do të erdi shumë shqiptar, edhe na televizion, edhe na gazetar, edhe na kultural të tërë do të invit, do të invitën këtu që të bëjmë... Qka do tjetë misioni kësa qendre këtu për shqiptarët? Do të më lidhen shqiptarët këtu? Do të lidhet. Do të erdi. Edhe do të kremtoni ditët? Do të kremtoni, do të vetëm një televizor, një video të shikon kaset e shqiptar. Ati pranë, Mishus jeton edhe bukur Avangjeli e Bija e Sotirit, i cili këtu në Romani erdhi nga Ohri në shekullin e kaluar, si dhe shumë shqiptar tjerë. Të i tri? Po? Sa? Ere vdik, ere ju? Ka vdekur. Kush ka vdekur? Babaj. Gjajaj. Gjajaj, da, da. Bukura Shqipën e flet me vështirësi, edhe pse thot se deri në moshën 10 vjeçare nuk ka ditur rumunisht nga se me nënën korçare ka fol vetëm gjuhën shqipe. Po. Mama në Shqipëri. Në Shqipëri. Po. Me nënën, me suakra, ku është la suakra? Ku është la suakra ne? Nusja me... Me vjerin me... Me vjerë, ashtu në, da, dy vjerë. Rëja tje. Ati, vjetë më, vjetë. Vetë. Da. Granca në kisë? Po, po. Rëmbiri në granit të kufin. Tata të romi a i tëra, armatë, rëzboj. Këtu? Shajshme këtu, da. Të gjitha? Këtu, da. Dëskit granica, pak, pak albanishe, lomërau. Unë jam shqiptare, kam 73 vjetë.
I-am ăsta, cu zi fată, fata lui Ilie Sotir. Po, emri ne vajzri Sotiria, po. Sotir, da, Bucur tora, acum. Emri Bucur. Bucur, da. Baban edhe nonën i ke nga Shqipëria? Nga Shqipëria, da. Nga cili vend? Ohrid. Nga Ohri, ja? Ohri, da, da, Ohri, da. Po kishi vajtur ndonjëherë në Shqipëri ata? Nuk u vajtë im. Nuk. Nuk kam avut okazis për ne. A donte babai të vënë atje? Da, babai im vdiq me fok të im të inimë që nuk s'u duq akolo, që nuk vetë rom Shqipëria. Po ju për të vajtur në Shqipëri, vdiq me ëndër për të vajtur në Shqipëri. Për të vdiq Shqipëri, da foku lui, fok marr. Shumë dëshironte. Shumë dëshironte. Shumë do da. Zonja Bukra. Po na thoni se ju thatë se deri në moshën 7 vjeç me nënën ju nuk keni ditur rumunisht, keni fol vetëm shqip. Nëna ime vdiq, edhe unë nuk kam kujtim se vorbezi. Nuk di vetë, nuk mund të lafosim. Vetë, mina unë nuk di të lafosim vetë. Po 7 vjeç, 7 vjeç ti vetëm me mamën shqiptare. Me nënën ime, jo nuk më shqip. Vetëm shqip. 70 vjeç, 7 vjeç. Me nëna nuk më shqip. A na thua, a mban ndonjë mend ndonjë këngë, ndonjë vjersh nga nana që ta ka mësuar nga babai? Ma thuaj tani. Kjo është lule e bukur po si dielli. Kush të mboli ty këtu? Më ka mbjellë Zot nga qeri, më të nditur mend e ty. Mos ke qet nëna, pse unë nuk ri këtu. Do marr pushkën të dorë, do shkoj në Shqipërit. Shumë rrova tora. E të sënë që emocionatë, nuk majhë, është shumë i qëtë, këtë ujtë, këtë ata... Dhe me thonë, je emocionua, ta është edhe s'mundë. Por Bukura nuk i ka harruar këngët të cilat i amësoj babaj i saj Sotiri. E të biletë, nga Shqipëri. Nga Shqipëri. Nga Shqipëri. Nga Shqipëri, a? Nga Shqipëri, jam, në zimë, jam shlokatë, jam s'puni. Kushe ka sjote nga Shqipëri? Sa vjetë më parë? U sot atë janë, s'puni. Një kintë. Një kintë, moj, dhe moj. U sot atë janë. Vjetë. Da. Një kintë. Kjo ka, e ruën e ndë, a? A rupë të zimë, dhe sa rupë. A ma e ruën, a? Da, ruën, e ke nga Shqipëria, a flenë me të? Da, ka Shqipëria. Mblosh, a? Mblosh me të? Ashtë, ashtë. Asha, da. Kur flenë? Të flenë. Ku flenë? Ku flenë? Gata, për minë, s'pënja. E shë andër Shqipërin me këte? Da, ha? Da. Shqipëria. Kërë e shakë, a jubesh Shqipëria. Ha? Do Shqipëria mund, shumë. A, do shumë. Babaj, da, babaj. Po? Babaj im. Po? Shqiptar. E do në zemrë? Dik, da, në zemrë, da. Në spole e ka nusa të sënë kodatë të sëmbatë Shqipëria. Ashtu? Pa e rogë, babaj, kreska nuk të vede atje të shkojnë. Babaj im a vruzë të këla Shqipëria, në spole e në putut. Nuk të lënë të vede atje. A nuk e lënë të vede? Nuk e lënë. Pse nuk e lënë? Statu. Ata... Statu. E kam vërë? Qaushesku, da. O, qaushesku, da. Qaushesku nuk e lënë, da? No, e di rusë. Ambar nata ada idashkoj flina mira fina ambar se jam unë kjubel koj na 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 la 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 na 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 la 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 na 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 la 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 la. Maqedonia në festivalin e folklorit të Kostancës prezentohej me dy shoqëri kulturartistike, Emin Duraku, e cila kultivon folklorin shqiptar, dhe Pitu Guli, shoqëri e cila kultivon folklorin vleh në Republikën tonë. Thank you.
të shoshnia e Binduraku këtu zgjoj një interesim jashtëzakonisht të madh, kështu që ne një muaj e gjysmë të mirë jemi përgatitur për të ardhur në këtë festival i tretë me radhë pra Balkanik në Konstantë të Romanisë. Prezantimi i shoqërive kulturo-artistike në këtë festival filloi me defileun i cili filloi prej palestrës së sporteve në Konstancë, që të vazhdojnë në një marshut të gjatë rreth 2 kilometra nëpër qytet deri tek Pallati i Kulturës së qytetit. Gjatë të rrugës, shoqëritë dhe ansambël përcjellishin me duar trokitje frenetike nga qytetarët që kishin dalë për një çast të shikojnë begatit kulturore të kombeve të Ballkanit. Shoqëria kulturo-artistike Emin Duraku, së bashku me ansamblin folklorik nga Rëshenin, Republika e Shqipërisë, përcilleshin pa ndërprer me duar trokitje frenetike të qytetarëve. Dhe balkonet dhe dritaret e rrokaqieve ishin përplot me adhurues të folklorit. Po ashtu, kurioziteti veçantë në këtë festival ishte edhe shoqëria kulturo-artistike Pituguli nga Shkupi, e cila kultivon folklorin vle e që është i afër me atë rumi. Thank you.
edhe pse mjaft të lodhur, antarët dhe grupet maksimumin e dhënë para shtëpisë së kulturës në Konstancë, ku u prezantuan me një program prej 10 minuta me pika më të suksesshme të programit. Няма нищо по-хубаво от това. Два народа с най-младото си поколение да покажат най-хубавото от традициите си – фолклора. Мисля, че това е едно чудесно нещо, което трябва да свързва народите. Приятелството – това е, което на нас ни е нужно сега. Shëmë Shqipërin në përmjet ansamblit Mirdita në këtë festival me vlerat më të mira të folklorit shqiptar, kryesisht të tremeve të veriut. Artistët e ansamblit tonë do të shprehin të vlerat të këti folklori në përmjet valëve shumë të bugra, të treve së Tiprës, të treve së Mirditës, të treve së Trëbojës, si dhe me në përmjet kangëve të karakterit lirik, ku populli i ka kënu dashurisë në sekuj, kangëve të karakterit epik, ku shprehin vlerat kombëtare, edhe luftën dhe përpjeket për të rujt traditën e kopit për të rujt njerët e ti. Mendoj se në përmjet interpretimit artistik të këtë ansambli do të shprejmë dhe do të krashim publikun këtu në Konstancë si dhe gjithë dashamirëse të artit dhe studiusit e ti. Gjithë ato që të shërën dhe do të rujt folklorin. Këto vlera ne do të rujmë pres pas prezit. Come on.
foarte mult tu dansurile și cântecile armânești, Hiudit Constanța și Hiu Armână, și apreciez foarte mult faptul că ansamblurile avoastre continuă tradiția din țara noastră. Gjendemi në sheshin e qytetit Mexhiti. Ky qytet nga Konstanca është larg 35 km. Ka 65.000 banor, prej tyre më se 30% janë të kombësisë turke. Në këtë qytet, organizatori kishte paraparë që ta vizitojnë tre grupe të shoqërive kulturo-artistike, edhe atë nga Maqedonia, shoqëria kulturo-artistike e Minduraku, nga Bullgaria dhe një grup tjetër nga Rumania. Këtu ata do të shfaqin pas defiles në qytet, ata do të shfaqin programet e tyre për nga 30 minutave në shtëpin e kulturës këtu në Mexhiti. Interesimi është mjaft i madh. Pam se edhe në për rrugët e qytetit që herët këshin dalë qytetarët për të parë valet, koreografin, këngët, doket dhe zakonet e popujve të cilët e prezentojnë opinionin e vetë këtu. Kasaba içine bütün memleket ten Makedonya. Makedonya'dan başka memleketlerde gelirse çok seviniyoruz. Çok isla, çok güzel oynuyorlar. În primul rând vreau să mulțumesc în numele locuitorilor orașului Mexhidia pentru prezența dumneavoastră în mijlocul nostru. Ansamblul este un ansamblu foarte frumos. A adus parfumul dansurilor macedonene pe meleagurile dobrogene. Noi iubim foarte mult folclorul macedonean și este reprezentat excepțional de această trupă. Nu știu dacă este profesionistă sau de amatori, în orice caz, este un ansamblu foarte bun.
Ditën e fundit, të gjithë pjesëmarrësit në Festivalin Ballkanik të Folklorit në Konstancë defiluan në rrugët e pushimores së Romanisë në bregdetin e Zi në Mamaja. Të gjitha grupet që morën pjesë këtu u prezentuan me vlerat kulturore të kombeve dhe vendeve prej nga vinë para një numri të madh turistësh të vendit dhe të huaj. Ata, posa ndëgjuan tingujt e instrumenteve të ndryshme, lan plazhin dhe arritën pran rrugës së pushimores ku defilonin grupet dhe me duar trokitje frenetike përcillnin parakalimin e grupeve artistike. Pasi që parakaluan nëpër rrugët e Mamajës, grupet u prezentuan me pika më të suksesshme në platon e teatrit të hapur të pushimores Mamaja. Antarët e shoqërisë kulturo-artistike Emin Duraku nga Shkupi mahnitën publikun me vallet plastike të përgatitura me mjeshtri të rrallë nga koreografi Dilaver Ramadani. Kemi marrë pjesë me 6 valle që 2, 3 natën e parë dhe sot me 3 valle. Ato valle janë Trenica, Suita, Kosovare që janë Jatagania, Luftë Artilleris dhe Brez pas Brezi. Janë valle mjaft simbolike, apo? Po, valle që vetë publiku e tregoj vetin se sa kvalitet janë. Se sa i pranoj. Po. Po me gjithat e kishi valet Rrugovës, kishi valet Drenicës, me të vërtet që nuk janë të trevës të Shkupit, por janë të trevave shqiptare, po? Ato janë të trevave shqiptare, ato janë për trevas Kosovës që i kemi. A mos kjo ishte për të prezentuar Kosovën në mënyrë të denjë këtu, pasi që ajo nuk ka tani për tani rast të dalë këshu jashta në për festivale balkanike ose festivale botërore? Po e mindura ku ka një program që ma tepër ka valës, i përshkrim këtë valet që janë ku trojët shqiptare që janë Shqipërisë, Kosovës ma tepër edhe kemi disa një dy valet Maqedonisë. Dhe me thonë se Kosovë edhe pse tani për tani është e mbyllur, ne ja qelim derën dhe e prezentojmë mënyrë të denjë. Valet e tyne që i kanë Kosovarët. Janë një atmosferë hareje këtu në teatrin pranë Mamajës. Është grupi nga Shqipëria. Ju lutem për impresionet tuaja këtu. Këtu me fjalë ne kemi një gjuhë nga vini nga Mirdita apo? Nga Mirdita, vim. Po. Edhe kemi një me fjalë krijoni atmosferë kaq të mirë, edhe populli me fjalë rumun na ka prit edhe me një atmosferë shumë të dëshmi për këtë që thatë ju ishin edhe duart rokitjet frenetike, ju jeni koreografi grupit, apo? Ju lutem sa kohë keni punuar për këtë koreografi? Për këtë valle ne kemi punuar një muaj gjysë, gati, edhe kemi bërë një punë të dendur, provat lërmishme, kemi arrit që këtë valle të interpretohen në shmirë nga valtarët, shumë mirë. Valle nga zona e? Nga zona e Dibrës, Tropojës edhe Mirditës, vetë. Zona veri, pjesa veri jutë, veri lindore, nga gjithë Shqipëria.
lumtshme. Por jam shumë e lumtur nga ky festival sepse era parë që marrim pjesë në një festival ballkanik dhe ne po përfaqësojmë Shqipërinë sepse jemi nga një qytet siç e morët vesh të vogël. Shumë me profesion. Unë jam nxënëse në vitin e fundit gjimnaz. Thënë si vjetë të mërëj. Keni kohë edhe këshu të merë një pjesë në shoqëri, ha? Nuk ju pengon e në mësime? Kur e keve pasion, gjehet koha. Jam shumë i gëzuar që marë pjesë në këtë festival që organizohet tu, e besoj që e kemi kalu mirë. Jam i gëzuar shumë në radhë parë që dolim shumë mirë këtu në këtë festival dhe në radhë dytë që takojmë vëllezërit tanë shqiptarë nga Shkupi dhe që ata na intervistojnë dhe na janë gjithmonë për krahas atyre ditëve që qëndrojmë këtu në Romani. Ju faleminderit shumë. Plăcere, foarte bună, pentru da, de asamblu albanezesc, pentru că soțul meu este albanez, dorim cu toată dragostea să vizităm Albania și să vedem toți oamenii de acolo.
Ja, ditën e fundit këtu në Konstancë, pas përfundimit të festivalit, bisedojmë edhe me zotëri Alush Jonuzin, kryetari shoqërisë Emin-Duraku. Me të vërtetë, unë, kur unë isëm për këtu, nuk kom mendu që kemi marrit këtë qëllim edin. Vetëm se kur i pash meritat tona se sa na kemi dhonë këtu kontribut, dhe kur pash aplauzat e publikut dhe publiku që met edhe të them ma kështu të thjesht të shprejna me gojë hapur, mua asë që më dhimësët edhe koha që e kam unë për këtu, po edhe mjetët që kemi finansuar për këtu. Edhe me të vërtet edhe më të tjetë duhet të gjithë të jemi të një mendimit, mës të flasëmi shumë, po më shumë të punojmë dhe me punë gjdo sukses arrijet. Ne vishim ma që të gëzuar që me që shumë kemi, i kishim prova të mëdhaja, ushtruam shumë edhe më në fund të treguam se jemi një shoqëri më e mirë, më e njohur në gjithë botën. Ju lumt, a ti u lodhe? U lodhe edhe unë, po kur dëgjoja ata publikun si dryer trokiste, isha e gëzuar që kemi arritur ata suksese në këtë festival. Për mua si pjesë solistike në skenë nuk është asgjë për arsye se jam mësuar, emocionet e mia janë në nivel, kështu që jam e gëzuar që marr pjesë në kësi shoqëri kulturore artistike dhe isha mjaft emocionuar që mora pjesë në këtë festival balkanik në Rumuni. Po, unë e prezentojësha një region të shqiptare të Kosovës, e cila me të vërtet është valë edhe e mirë. E rëndë është. Po edhe e bukur. Por edhe e bukur, po. Po, për herë të marë pjesë në këto gara, por jam shumë e lumtur që marë pjesë. Po, pasi Kosovarët momentalisht gjenden në okupim, dhe ne shoqëria u obliguam që të luajmë një valle kosovare të Drenisa. Dhe kështu e prezentuam edhe Kosovën. Po, si që pat, neve u munduam me një mjeshtri të them ashtu si që dim neve të përcjellim vallet tona që janë burimi pashtershëm i muzikës sëmë popullore, për të cilën e juve edhe vetë e patë se në pritë me një duart rokitje frenetike, për të cilën mendoj se gjithë mundët mundojme në atë mënyrë të i përcjellim valet tona. Po mundoheshim në të mundësi tona që të tregojmë të kvalitetet tona dhe mjaftë të përgaditje të zelshme dhe të fryqme që mundum gjatë këtyre 2-3 muaj që punuam me valtarët, po pashtu edhe me orkestrinën. Më të vërtet është një kritikë pozitive të qiteja për orkestrinës sonë se ne për një kohë të shkurt përgatitëm mjaftë valet me blerë artistike mjaftë sa që u duka i frytu jonë, a e puna jonë, ato vepra tona që i bënëm atje në shoqëri, këto dulen në shesh me ato duar trukitjet frenetike. Më të vërtet ishëm tepër të emocionuam nga afrimi i publikës që i dham ato vlera tona artistike komptare. Në çdo vend ku morëm pjesë me instrumentet burimore tona Çiftelin Sharkin, pati shumë interesim të madh për ato instrumente, kishte dikush që si njifte, por të ta u paraqit një simpati ndaj tyre instrumentave. Nuk s'kishin parë as lloj instrumenta, mbetën të mahnitur nga ajo muzikë të cilën e reprodukonin me ato instrumenta. Mendojmë se lam shumë vlera artistike dhe ishin të mahnitur edhe publika dhe të gjithë qytetarët e Konstancës. Mendoj se kemi kalu mirë si në anën tonë, si në anën e këtyre, pra ashtu që ka qenë diçka shumë bukur.